Përgjaken rrugët që në mëngjes, përmbyset automjeti, vdes pasagjeri, ja kush ishte tjetër në makinë. Një person ka mbetur i vdekur dhe 2 të tjerë janë plagosur si pasojë e një aksidenti automobilistik. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 1 të mëngjesit të sotëm në aksin rrugor Shkodër-Velipoj. Mësohet se pasagjeri që ka mbetur i vdekur është Ndue Gjokaj, ndërsa identiteti të plagosurve ende nuk dihet. Sipas informacioneve paraprake bëhet me dije se automjeti ku po udhëtonin 3 persona ka humbur drejtimin dhe ka rënë në kanal duke shkaktuar këtë aksident. Ndërkohë 2 të plagosurit, shoferi i automjetit të aksidentuar dhe pasagjeri tjetër, ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën.